Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit. Duket se pati një lloj stabilizimi në fillim të këtij viti, po kemi tashmë një tendencë rëndëse. Kush janë faktorët që mund t'i atribuojmë, po themi, këtë luhatje të ditëve të fundit e euros? Luhatje pavarësisht se siç e përmendët ju krahasuar me një vit më parë mund të duken të konsiderueshme, por gjithsesi brenda këtij ekuilibri të ri, le të themi, luhatjet nuk kanë qenë të konsiderueshme. Gjithsesi, besoj që ndikimin kryesor për këtë luhatje kanë pasur element të aktivitetit, le të themi, të përditshëm, sigurisht investimet në pasuritë e paluajtshme vazhdojnë të mbeten një trend i fuqishëm në vend. Kështu që në një farë mënyrë kjo ka ndikuar në mënyrë të drejtë për drejtë dhe rritjen e rezervës valutore. Sikundër kemi parë dhe në mënyrë të vazhdueshme rritje të remitancave gjithashtu dhe turizmi nuk është në bumin e tij, sepse sigurisht nuk është ky sezoni, por gjithsesi fluksi vazhdon të mbetet i lartë i vizitorëve të cilët vizitojnë vendin, kështu që në mënyrë të drejtë për drejtë pa diskutim që është prekur edhe nga kjo gjë. Pavarësisht se kemi një rritje të importeve dhe ulje të eksporteve, gjithsesi konsumi ka mbetur relativisht jo në rritje, le të themi, ose në elementet caktuar në ulje, kështu që detyrimisht ka ndikuar që euro të psojë një çfarë vlerësimi. Pra nuk është se ka ndonjë faktor tjetër që mund ta ketë ndikuar dhe janë luhatje normale në këndvështrimin tuaj, si pritet të jetë tendenca nisur nga këto tregues, po themi? Tendenca pa diskutim që të paktën prishmërit janë për një fluks në rritje të turizmit, kështu që detyrimisht do të ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë uljen e euros. Pra ne presim që edhe këtë vit të kemi tendencë në ulje të euros, si kundër dhe thamë dhe investimet e huaja direkte kanë një loj rritje, por dhe pritshmërit janë që do jetë rritje akoma të mëtejshme. Kështu që pa diskutim që çmimi i euros, le të themi, si kundër dhe produkteve të tjera, ndikohet në një farmase dhe nga perceptimi, kështu që pa diskutim që perceptimi për një fluks të shtuar të euros në treg në muajt në vijim, do të bëjë që çmimi i saj të ulet, pra do të kemi një kurs relativisht më të ulet se sa ky që kemi pasur në këtë 3 vjet të parë të vitit. Pra do thotë poshtë 103 lekëve, mesatarja, po themi në vijim, duke marrë në konsiderat gjithë këto prurje që priten edhe në muajt e ardhshëm, jemi para sezonit veror. Pa diskutim, pritshmëritë janë për një ulje të kursit të këmbimit, duke parë edhe element të tjerë në nivel, po themi edhe në nivel makro, rritjen e nivelit, pra rritjen e depozitave, nivelin e borxhit publik dhe duke konsideruar që kemi një sasi jashtëzakonisht të madhe të borxhit publik në monedhën euro, kështu që në një farë mënyrë është një lloj dilli apo një lloj ekuilibri i cili liverdis një pjesë të konsiderueshme të aktorëve në tregun e këmbimit valutë. Sigurisht do të kemi mundësi që t'i ndjekim në fakt edhe se si do të jetë efekti tek kursi i këmbimit të këtyre prurjeve, po zoti Vakaj do doja që ndalesha në fakt edhe tek raporti i fundit i agjencisë së vlerësimit Standard&Poor's për Shqipërinë, rrit vlerësimin nga B+ në BB. Çfarë do të thotë kjo për vendin tonë? Duket një panoramë mjaft pozitive dhe optimiste që vjen nga ky organizëm ndërkombëtar. Si e keni parë ju? Pa diskutim, çdo lloj rritje në vlerësimin e kredibilitetit të ekonomisë, pra në nivelin kredimarës të vendit, është pozitiv. Pa diskutim që nxit frymën pozitive të ekonomisë dhe rrit besueshmërinë e Shqipërisë në nivel ndërkombëtar në drejtim të huamarrjes së saj. Por po ta shikojmë raportin në tërësinë e vet dhe në elementet kryesor, shikojmë që elementet kryesor që kanë ndikuar në rritjen e këtij vlerësimi ka qenë patjetër ekonomi dhe politika në një farmase stabil, por ata që kanë motorët kryesor të ekonomisë janë lidhur me remitancat apo rritjen e turizmit që përmendet si një shtyllë e rëndësishme. Pa diskutim, sikundër dhe rritja e pagave. Rritja e pagave sigurisht është një element pavarësisht nivelit të lartë informalitetit në sektorin privat që
të gjithë treguesit flasin për këtë gjë. Rritja e pagave nga sektori publik ka qenë ndjeshme, kështu që në një farë mënyrë pavarësisht se qeveria në vetvete ka mbajtur një nivel relativisht të ulët të investimeve të drejtë për drejta, në një farë mënyrë investimi në rritjen e pagave përkthehet në rritje të konsumit, kështu që në mënyrë të indirekte le të themi të ndikon edhe në rritjen ekonomike të vendit. Çka pastaj është përkthyer pa diskutim edhe në performancë më të lartë dhe më të mirë të taksave, pra të hyrave në buxhetin e shtetit apo të elementëve të tjerë strukturor të ekonomisë. Megjithatë, një element mjaft i rëndësishëm që evidentohet edhe në raport është ulja e nivelit të borxhit në 60%. Për herë të parë po themi që prej vitit 2011 sa hapësira krijon kjo. Pa diskutim, ky është një ndër elementet që është marrë parasysh në këtë raport vlerësimi. Sikundër e kemi thënë edhe në takimet të shpeshta që kemi pasur së bashku, ne kemi një nivel shumë të lartë të borxhit publik në monedha të ujë, kryesisht në monedhën euro, pra ajo ka qenë monedha jonë kryesore akmase. Pra, raporti dhe faktet tregojnë që ne kemi mbi 50% të borxhit publik në valutë huaj. Kështu që kjo lloj ekuilibri i euros e ka ndikuar në mënyrë të e ka ndihmuar shumë qeverinë edhe në këtë aspekt. Pa diskutim, këtu flasim për po themi në një periudhë 3-4 vjeçare për një ulje diku në 25%, sepse qeveria të hyrat i kanë euro. Në lek, më falë, kështu që detyrimisht do blejë euro për të shlyer këtë borxh. Kështu që ka qenë një pozitë jashtëzakonisht e favorshme për qeverinë për të blerë euro dhe për të ulur nivelin e borxhit duke konsideruar tham vetëm një zhvlerësim të eurës prej 25%. Dhe pavarësisht kësaj, ne vazhdojmë ende të kemi mbi 50% të depozitave të qytetarëve shqiptar kursimeve në euro, të cilat prapë vazhdojnë të mbeten në nivelin e lartë. Duket se nuk shkëputemi dot nga moneda europiane. Gati gjysma e ekonomisë tashmë po ka kaluar aty dhe gjitha transaksionet kryhen në euro. Përmendet turizmi si një nga shtyllat kryesore dhe pritshmërit janë mjaft optimiste edhe për këtë vit. Do ta mbështesim aty një pjesë të mirë të rritjes ekonomike, po themi edhe gjatë kësaj periudhe dhe gjatë këtij viti. Për fat keq, ajo është le të themi një ndër ato diskutime të mëdha për shkak se nuk ka një lloj qëndrueshmërie. Pa diskutim, por gjithsesi ajo është një lloj varka shpëtimit të ekonomisë shqiptare për momentin. Pra ne shikojmë një kurje të eksporteve, një pamundësi të ekonomisë shqiptare për të konkuruar në rajon apo më gjerë, qoftë nëse marrim bujqësinë për shkak mungesës subvencioneve, jemi në rajon dhe në Evropë vendi me nivelin më të ulët të subvencioneve. Edhe po të kalojmë pasaj në industrinë përpunues apo prodhuese, sigurisht jemi ndër nivelet më të ulta në rajon dhe pa diskutim. Pra ka disa sektorë që kanë nevojë për më shumë punë. Ka nevojë për më shumë punë, ka nevojë për më shumë kapital, por ndërkohë ne për fat keq po humbasim kapitalin kryesor që kemi pasur fuqinë punëtore. Kështu që kjo rritje e turizmit është absolutisht një, po themi një dritë në fund të tunelit dhe një fije shpresë për ekonominë shqiptare që të jetë stabil dhe pa diskutim të shohë për nga ardhmja për të rritur. Kështu që besojmë që në situatën aktuale turizmi mbetet si elementi kryesor i cili do të ndikojë së paku në mos rritjen e ekonomisë, në rritjen e një stabiliteti, një qëndrueshmërie për periudhën e fatmesme. Zoti Vaka, në fakt përmenden edhe reformat edhe puna që po bëhet në kuadër të procesit të integrimit, e dukshëm ka nisur tashmë puna dhe për afrimin e legjislacioneve me bashkimin europian. Sa nevojshëm është përshpejtimi, po themi, dhe sa e ndihmon dhe ekonominë e vendit duke i parafruar këto ligje, po themi, po dhe proceset me vendet e bashkimit europian. Pa diskutim, ne kemi një legjislacion në shkallë relativisht të lartë të parafruar me bashkimin europian. Kemi të paktën 14-15 vjetë që ne jemi një proces të vazhdueshëm të parafrimit të legjislacionit. Ajo dhe reformat pa diskutim ndihen dhe pa diskutim e mbështesin qëndrueshmërinë ekonomisë. Por në situatën kur ne jemi aktualisht, kemi më tepër nevojë për përmirësim strukturor së brendshmik dhe rritje të konkurshmërisë, se sa kemi po themi një hapësirë apo një hendek në legjislacion. Pra,
të mos qenërit 100% në përputhje me legislacionin e BE-s nuk është se e pengon ekonominë shqiptare me situatën. Patjetër, prioritizimi mbetet më i rëndësishëm i sektorëve, po themi. Çështja është në këtë legjislacion ku jemi, në këtë kuadër ligjor ku jemi, ne duhet të forcojmë sundimin e ligjit. Pra, duke pasur një vend edhe një indeks sim të jashtëzakonisht të lartë të nivelit të korrupsionit, ky është ajo çka ne na prek. Pra, ne vërtet i kemi legjislacionet e parafruara me Bashkimin Evropian në këtë fushë, por nga pikpamja e zbatimit, nga zbatimit praktik këtu lënë për të dëshiruar. Me që po flisim për raportin e Standard&Poor, këtu një element të rëndësishëm përmendet edhe efikasiteti i PPP-ve, i partneritetit publik-privat, i cili në sot, që ne flasim... Betet një nga problematikat dhe besoj mund të adresohet edhe me ligjin e ri që financat po hartojnë tashmë, për t'i vendosur edhe si investime publike, edhe për t'i pasur një monitorim më të shtuar, është i nevojshëm, besoj, ky draft? Pa diskutim, por po, si që përmendëm raporti, por edhe ne jemi dëshmitar të saj, një pjesë mirë e konsiderueshme e këtyre partneriteteve sot janë në hetim nga prokuroria e posaçme, pikrisht për shkak të nivelit të lartë korrupsionit, por jo mungesës së reformave në kuptim të parafrimit të legjislacionit me ata të Bashkimit Evropian. Kështu që jemi ende në kuptimin mangësit kryesore kemi së brëndshmi më tepër se sa së jashtëmi dhe duhet akoma më shumë punë në rritje të cilësisë dhe konkurrueshmërisë ekonomisë më tepër se sa po themi nga pikpamja e kuadrit ligjor. Le të shpresojmë që të mbetet në fakt edhe të ketë më shumë fokus edhe te këto sektor të ekonomisë dhe problematika që evidentohen gjatë kohës. Zoti Vaka, ju falenderoj shumë që ishit sot në Manë Report. Faleminderit juve për ftesën.